Agjencia e mbikëqyrjes policore bëri publik faktin se përgjatë muajit nëntor, nënë zyrtar të policisë do të dilnin para publikut në procesin e veting. Kryepolici Muhamet Rumbullaku një vit pasi anuloi konkursin e gradave të hapur nga ish paraardhësi i Gledis Nano, ka vendosur të jap dritën jeshile për gradimet. Nga vendimi i gjykatës së lartë, i cili një herë përgjithmonë vendosi se grada në polici fitohet vetëm me konkurs e jo me gjyq, Rumbullaku ka firmosur më 16 nëntor të vitit 2023 të çel 572 vende vakante. Mes gradave të cilat janë të hapura për të fituar me atë të konkursit, janë 12 funksione për gradën drejtues i parë, 40 funksione për gradën drejtues, 200 funksione për gradën krye komisar dhe 320 funksione për gradën komisar policie. Sipas dokumentit të siguruar nga emisioni Fact Check, policët kanë afat të dorëzojnë dokumentacionin për të konkuruar në një nga 572 funksionet deri më datë 17 dhjetor 2023. Po përse realizohet ky konkurs? Në urdhrin e Rumbullakut më datë 16.11.2023, numër 1708, thuhet: me qëllim promovimin e punojse të policisë në përmjet një procesi konkurimi, transparent, profesional dhe objektiv. Emisioni Fact Check mëson se ky konkurs do tjetë në disa faza, përfshirë testimin me shkrim dhe goj, përfshirë dhe performancën e detyren që kam bajtu më herët. 572 vakancat për procesin e gradave vjen në një moment, kur policia shtetit po drejtohet nga një ministri i ri brendshëm si Tauland Balla, dhe në sitën e prokurisë të posaçme, e cila mjaft efektive përfshirë edhe drejtues policie, i kanë në hetim si të përfshirë mes grupeve kriminale dhe shkelje ligji. Prova të cilat SPAK ka mundur t'i mbledh nga partnerët ndërkombëtar, pas zhbllokimit dhe sekuestrimit të serverit të komunikimeve sekrete Sky & Crow.